nuk e di për të mira për të kesh, po situatën me energji jemi kahe ilustrojmë me joystika, me nevojen ose kostën e izolimit shpijave, a kemi nevoj me mujt dy veta mullo për një herë nëse po qysh ish duka jo, a jeni ma të brëngosën se kaq? Shtu, Lartë, mendoj që në kuadrët punëve që i ka ministria në këtë rrasë që e mbulën këtë sektor, e që po paralajmëroj një situatë pa e gjithë të pështirë me gjasë këtë dimër që do të kemi. Në dhe është në puna e saj që me bëhe dhe rekomandime qytetarve rrethat formave se si duhet me kursy energjinë elektrike, edhe pse arsye pak pëse po më vjenë kështu se gjatë gjithë ditës sot ka qenë temë se besa ndë njerë pak po degradohen edhe në kuptimin e kështu një lëj humori, mirë po edhe jashtë po i për një rekomandime të tjilë. Zvicërë, vendet e tjera. Po dhe vishë nga duhet me orë dhe në qatë statë më krasu me Zvicërë dhe me Suedinë, edhe atër jopë në rekomendime. Zvicërë shemë dhe mirë gjithë. Gjithë monë. Vishë, ta kemi të njëti standartë. Gjithaj standartë Zvicëranë sot merët me këshila që të njëtë atë banë edhe në Kosovë. Do të thotë kjo qa që është seriose situata. Për mos me qenë cilik, deri në fund me thonë edhe në Zvicërë që ato shpia të pa izolu me garantë shqiptarëve jënë, po nuk po them kështu. Ajo që po du them është a po ju duket që nuk po mrini edhe si kuvend, edhe si parti me ilustru sa serioze, sa e keqë është situata. Sot për shumë në kuvend Kosovës erdhë... Aja huqi ministri asot, nëse nuk po të dyshojmë, asë gjevdetim atjes po të dyshën, që qëlimi ka qeni mirë. Pytja është nga reagimi që e pot, nga humori që e pot që u bo online. A besoni që o taktike ka bush me pjarit, a besoni që ja huqi edhe sot për i guvendit kërin i dorë nuk e keni përqu mesajin e duhen? Jo, ba, adin qysh, unë po e shok të si tash një praktikë që po bëhet kryesisht nga ato media që cilët ka një qëndrim kundërshtu së kështu trept kashi levizis dhe të ndosje. Për shemëll del, hipotetikir, qeverisë në falni, po qeverisë e vëtë vendosis. Del, ministri thot, lezën një qëndrim dhe vetin, para lajmëron masa, jep këshila, rekomandime qytetarve se si zakonisht dhe bojnë në situatat ku parashikohet një kriz, nxirët vetëm një fjallë për ati kontekst, bojët tem që ajo fjallë edhe harrot kret ajo që ka u tha që është pjesa më rëndësishme asi. Është në kuadrë të luftës speciale që bëtë ndaj qeverisë. Edhe së është hera a parë edhe normalisht që më ndaj po bimë kësi situata me komentu të deklarata. Ministra foli për diçka shumë më serioze, se sa rrëth asaj se a duhet të izolojmë në shpijet. Qështja e eficiencës e energjisë është diçka që është temë shumë serioze në Kosovë. Edhe ne duhet të bëjmë politika në tarë në kuadrë dhe strategjisë për energjisë. Po apën temat të tila të cilët jo është dhe qytetare ka atë mundësin financiare për në bojë izolimin e po degradon me një farë mjërë. Me gjithë të artan, djenin qytetarët e kanë që qeveria nuk i ka kry detyrat si duhet dhe tash po kërkon